janë promovuar në qytetin e Durrësit veprat letrare të Evangjelisë Verorit me metaj të shkruara në emigracion. Në takimin organizuar për këtë promovim, kanë marrë pjesë shumë shkrimtar, artist dhe intelektual, të cilët kanë shprehur interes për rrugtimin letrar të Evangjelisë. Shkrimtari Shpendi Topollaj ka folur gjatë mbi jetën dhe talentin e saj, si dhe pasionet që kanë shoqëruar në jetë për poezinë, artin, muzikën. Ai është ndalur konkretisht në pjesët më të arrira që ka sjellë për lexuesin autorja, ndërsa vetë autorja flet mbi librat e shkruara. Sot kam ardhur që të promovoj 4 libra, por libri që do është më kryesori është Zemrën La Shpeng, sepse flet thjesht për ndjenjat e mia të rinis, për atë dheun që lash dhe kam shkuar larg, si dhe për shumë gjëra të që më kanë ngelur të unë zemër. Poeti Dursak Agim Bajrami vlerëson talentin që spikat në veprën letrare të Evangjelisë dhe artin e saj për pasqyrimin e vlerave të emigrantëve shqiptar në botën perëndimore. Në radhën e poeteshave Dursaki që vazhdojnë të militojnë në gjininë e poezisë, është edhe autorja Evangjelia Memetaj, e cila në këtë vëllim sjellë impresione të gjalla nga jeta e saj në emigracion, shpalos mallin e saj për emigrante për vendin e vet dhe njëkohësisht është një lloj pasqyruese e të vërtetave të mëdha të njeriu në perëndim. Brenda poezisë së saj fshihet ankthi ekzistencialist, por edhe përpjekja për të qëndruar sa më fort përballë stuhive dhe rrymave në të cilët jeton njeriu i sotëm në perëndim. Autorja ka lindur në qytetin e Durrësit në vitin 1958. Ajo tashmë ka në proces disa libra, të tjerë në Itali ku jeton, si librin poetik Për sëri me ju, si dhe një libër në prozë që flet mbi impresionet e saj në vend banimin e ri në Itali.